Я буду на голпі сони. Ведот на фляксині куб Боже. Софін шиліш ніяк, мой донік. Сіка гіє вайзе сараніде, ти шикой кшу бурат. Юста! Перешкатран! Штейт зоткей мій мала сніс патля вру токен! Па-па, що ви зарив? Робиш коню штей на скандербелт! Вевню камфучі, так сей процері! Штейти, робе тона, аж до талона, робе так шатаве цієш! Муша зарфін! Суперкет граве призін біседате бураве! Епо, куд лязин град на мір зендарсен? А най, куш аж тюка стрєт, чим дуете неншовен! А скуш нук до ти не спавит о тобі? Ме лето ми чимо се вен зоти на дидьон. Ун дидьош! Пусати! Ве май нам дмир сатани як друему зас! Сам Андрета! Ве ти, Теодор, ти штурт! Гейни музак за керкон в штетие, то е кастриотет! Сперке ти ме месач, че схача тая ми упастаркет! Сенто си! Я! Пусати! Стристи хсту си теля, тети то фрир! Cili fisus cu tu mei vietă s-a reanită sit. Por une munda crena din time, vei avea spate în scândăr beut. De a ui, băi bulion me la tiști prin. Vei uti citi pată dăm pes în scândăr beut, de lidie son leș. De un iubesova. Fitore, fitore! Cate mi fitune în acto fitore! Ne ne aducet, eu lirvie me ungarii, păr marvesti me turcul! Via tu ați drept! Мерхаба, Фатиме, кафая манкшту. Ке доктори. Се мой, чварке. Чунин ма какав шо чени. Ке лјут мелча? Е хав шо чени за чен ке доктори? Чени чей тërбу обичир. Кам фрих се ларк чофт ма зен чунин а ес мунја чени. Шо се чофт ка хавремја? Пр дуј дите шеди би ла та феш диалин с нош си плум. Мсусин са се првеш доктори цкакуш. Че ве ма мсусит? Мсусин, ню ке ње хавремен. Те доктори дошкош катр мо дите поште пр пјет. Lemë apare ti dërgjës, po ti fut djallit në i dërgjil panë dhe të lesa katë për jetë, vallahi. Ти ж байсєш, як будеш коки? Та ще ж пороглуємо до шпінь. Нуся надует. Все воно пляка об'є. Ту на вікні. Ku po shkoni kështu? Në fshat po shkoj. E ku me shku tjetër? Ju do të qëndroni këtu. Shkeni me ne gratë, ne nuk ju.
Hajde, shkoni përpara. Shqiptar, se kanë zakon me shqit 3 miner, gra. Në legojmë flakë në të dojmë të radarë. File, shkof nej, murashin e prezve. Jo, nanjo, s'kam gjum. Sërin është të kry ullët? Kot. Ka më lisë mërzia shpirti i lokës. E doje shumë obi. Po loke, menoja se nuk do të gjinë është fuqin botë që të nëndante. Visnikja, nonsë. Sa është për ty aj? Me gjoj e murashin. Jo, nan, nuk du mi a pa ma sytë, në sa gjartnit. Por më vodhi dashnin, ma plagosi zemrën. Zemra jota është e rebi, shërohet vetë. Ti do të martohesh, do të kesh fëmijët e tu. Ska gja ma të bukur sa fosh një kur të busjesh në krahënor. Qion këto bushk? Në ju i karan bakti. Jo. Të shtije dhe sa? Jo, nën, me gjithë se pëm duket mjaftë e shishme. U dëshirova të shoh njëherë në sofër bashkë me të tjerë. U lu halë ti. Në lërë vetëm. Po ti s'pa se ngrën fare. S'pëlqin më gjellët e mija, po... Më falën e në dritës. Por sot s'para e ndje vetën mija. Mos je i smur? Thuj nënës, qëfar të shqetësën? As vetë nuk di si ta shpjegoj. Të bëj një kafe? Faleminderit. S'më pihet. Nuk është e para herë që agroni bën një gabim të tillë. Unë mendoj që ai të mos marrë pjesë në aksionin që qarkori ka ngarkuar një sitit tonë. Sjell diçka që me siguri dhe të pëlqej. Të faleminderit. Të pash. Është e kotë. Po të shikoj njerë se nuk të mëtë.
mos të pas të lokja. Jene i njom të neshesh ma të qakej. Patët pest, a nuk ishin njom. Mos, biri nac. Se vetën tim kemit. Kemi hije, o birë. Ma vështirë është të djegësh kullat që kënë shpirt, se sa kullat që rrinë maj kodrë. Po, birë. Ma parë ato që na fshesynë. Ma vonë ato që na njënë zërë. Kemi marrë versat i general se ju së shpeti do të shkoni në Shqipëri për vdekur të luftës. Po, zonjë, së shpeti. Unë desha të lutesha për birin tim. Ne erdhëm e Enkas që nga plazhi për të takuar me ju dhe sa mirë që ju gjetëm. Prifti qivi do t'ju shëqrojnë këtë utim për në dëvënd malkuar, në këshilaj të abisedonim edhe me ju të qeshtje. Juve jeni kryesori në realizimin e kësaj detyre sa të shenjt ashtë sublime. Birimi shkret, nuk di as varë se kujndohet. Tre herë gjatë luftës kam dërgu njërës për ta gjetur, por më kotë. I katër t'i u shduk me gjithë parat. Po, beti, po e dashur me gjithë parat. Ja tani më rishon puna, po shkoni ju dhe zotit që mërë. Unë zajnë dhe të veshmos. Ju jam shumë mirë njësë. A ishte atë që mirë. A që dashër, a që talentuar, me siguri do bëhe gjënin që eshte të ushtarak. Mama, të lutem shumë mjaft, tani mjaft. Sa i sjellshëm me edukuar që ish. Sa zemër mirë dhe sa gjentil, ta mam si një zënjushë. Të gjithë thoshi se do bëhe gjënin, a i që natë mosh ish komandant i një batalioni. Ju lutem, generalt. Mi këtheni eshtrat. Kemi përgatitur një varë malështor në kishën pranë shtëpisë. Një varë për një dhej mërmeri krejtë veçantë, të bardë me trëntafilet kuqë. Ju lutëm, general. Mos u shqetësoni, një zonjë. Buri imë shumë i preokupuar për misionin që është ngarkuar. Dhe asë që dyshojmë për këtë gjëzonjë, zotë general është burë serios, prandaj dhe ne verdëm. Nizet lufta për lirie dhe vëdja, janë trimat partizane që shumëtojnë. Luft bjena nësë, luft. Kështu e kanë këto kora. Kishim qefti, bënim të tëra detet. Por, ti mos ke frikë. Gani u do të këthehet. E u, sa herë ka shkuar a i.
plătește. Nisun, letra që dham duhet të shkoj në vend pa tjetër. Nisunan. Tu kthej nana shpinën.